Çmendi burat pastaj u pushua nga puna. Modelja Barbara Luna Sipos nga Budapesti është e fiksuar me pamje në një Barbie, kështu që ajo filloi transformimin e saj në një kukull shumë herët. Ajo gjithmonë ndëronte që një ditë të duket si një Barbie e vërtet. Gjithmonë kam dashur të dukem si një personazh nga një prall apo një kukull njerëzore. Kujtimi im i parë i fëmirisë është duke luajtur me kukulla Barbie dhe unë fillova transformimin tim në një kukull që në moshën 17 vjeç, tregon modelja. Ajo së pari riti gjoksin dhe më pas u nënshtrua shumë operacioneve të tjera. Tashmë punon si modele në internet, pasi u pushua nga puna në recepcion, pasi, siç pretendon, i bëri njerëzit të çmenden me atmosferën dhe karizmën e saj. Kuptova se kjo punë nuk është për mua, pasi jetoj në një shoqëri ku një grua shumë tërheqëse nuk ka shumë mundësi për të mbajtur punën e saj, ka treguar ajo. Edhe pse u divorcuar, Barbara thotë se ish-burri i saj e donte pamjen e saj, kështu që ai pagoi për operacionet e saj të shumta. Burrave ju pëlqen pamja ime. Disa njerëz të mbyllur, të cilët nuk kanë plot besim, nuk duan të dalin me mua, gjë që është krejtësisht në rregull, ka thënë ajo.